Kurdo. Ja mishërimi i inteligjencës intelektualit njeriu të ri që i është dashur këtij vendi. Është një person që ka lënë gjurmë në politikën shqiptare. Nëse ju thoni Spiro Palli nga Jugu Veri, nuk ka njeri që të mos e di, të mos e njohë këtë portret, të mos e njohë këtë figurë të rilindjes. Kurdo, shiko çfarë thotë. Nisja sesionit të ri parlamentar, Spiro Palli, shtojmë ritmin e reformave. Aman o yll, aman o drit, nga dalsojnë qik se na morën mëndi e reformat. Sam ngullet një gjithë shkullet edhe vjet prap. Ka shpet po ecin, ka që ritëm ka reformat, nuk po e kapim do të më reformat. Mbani mën qik më nga dalë reformat, s'ka gjele tjetë forme vjetër. E veshim një jaket në vete, edhe 3 vjetë, edhe 5, edhe 15. Nuk është problem. Nuk. Se shumë shpejt po lëvizje reformë, nuk po i zëmë dotë. Na zunë ne reformat. Kështu që e dashur Elisa, be që je, edhe aty afër, je në tavën e pushtetit. I thua edhe Edit, që ne përshëndesim nga zyra e ti, a manë edhe nga dalsojnë qik nazuri, s'na bëjnë asë ato hapet, dërman, nazuri. Nazuri pushtetit, nazuri reformat, nazuri të gjitha. Si shto është e ndira gjyshe, më ka zënë gjarë për ku stregohet. Ka i shpjetesin reformat. Në Shqipëri, se në bot, bota ka ikur për lesh. Bota ka ikur për lesh.